Kam bërritur sot paradite trupa e balerinëve italianë që do të jenë të ftuar sot në mbrëmje në spektaklin e televizionit Klan Maratona e Këngës Popullore qytetare. Ata janë 7 balerinë në këtë trup dhe në përbërjen e saj ndodhen edhe 2 balerinë shqiptarë, të cilët kanë 10 vjet që jetojnë dhe punojnë në Itali. Por cilat janë impresionet e tyre që kthehen pas kaq kohësh në Shqipëri? Jemi shumë të emocionuar mbas shumë vitesh që Exactamente. që mungojmë Shqipëri, u bën gati 9 vjet me fjalë edhe na mungon edhe skena shqiptare. Jemi shumë gëzuar. Ndërsa Klejdi Kadiu shpjegon për koreografit që do të realizojnë në mbrëmjen e sotme. Kemi përgatitur dy numra baleti. Një numër do ta bëjmë të gjithë me trupën e baletit në Bona Domenikës. Kurse një numër tjetër jemi tre djemt me një vajzë shqiptare, Ola. Unë ndesha të përgëzoj, si duhet përgëzoj, të falenderoj. Shoqërinë Adair, televizionin Klan, shoqërinë teatrale GRG, GRG.